fugl, saj gjërë, saj lektë, saj lirë, saj bukur, saj vlerë. Këto vargje të recituara janë nga nxënës i shqiptar në manastir, të cilët i takuam duke bërë përgatitjet e fundit të recitimeve, të cilat do t'i prezentojmë para mësuesve dhe prindërve në ditën e alfabetit të gjuhës shqipe, 22 nëntor. Gjuha shqipe është e rëndësishme, apo? Po. A e don ti gjuhën shqipe? Po. Shumë apo pak? Shumë. Shumë, bravo, të lutem. Ti e don gjuhën shqipe? Po. Flet shqip gjithkohës? Po. Bravo. Nga klasa e parë deri në të nëntën në shkollën fillore Goce Delçeve në manastir, mësojnë rreth 200 nxënës shqiptar. Edhe pse në këtë shkollë numri i nxënësve ulet çdo vit për shkak të largimit nga shteti, siç ndodh në shumë shkolla tjera të vendit, mësuesit janë ata të cilët mbajnë gjallë shkronjat shqipe në manastir. Jam mësuese në qendrim, ditor, do me thënë të mua, vinë nxënësit, i kryen detyrat, mësojnë vjersha, argëtohen, luajmë jashtë, dhe gjithashtu tani e përgatitem për festat e nëntorit. I pa me dhe vjeshtë, në recituar ne kishim mësuar shumë bukur. Më thuaj sa nxënës ka atje shkolla? Afër 200 nxënës shqiptar, mundohemi çdo herë t'ja kujtojmë alfabetin, t'i mësojnë vjershat, gjarat, ajo është më kryesore dhe të mësojnë të shkruajnë, të lexojnë, mos e harojnë gjuhën, sepse një gjuhë dhe shkrimi e mban popullin ashtu. Për festën abetares, drejtoresha e kësaj shkolle Natasha Stavrevska tha se nxënësit janë përkushtuar shumë dhe përndërt të kësaj feste, do të ketë edhe manifestim në ditën e 22 nëntorit. Во текстме, во подготовки со учениците и од помалата возрастна група, но и со поголемата возрастна група. Веќе направивме некои активности, а следуваат и низа други активности до крајот на оваа недела, но и во наредната имаме планирано. Учениците од оделенска настава, значи повторно, ќе спомнам заедно со паралелките на двата мајчини јазици, веќе направи една посета во музеот во Битола на албански јазик и сега подготвуваме слична таква активност со учениците од предметна настава. Муаи нëntor është муаи кур мës се шумë ти кујтоат манастири дhe визитоат edhe shtëпија ку мбајт Конгреси и манастирит nga data 14 deri me 22 nëntor 1908. Kjo datë shënon ditën e alfabetit të gjuhës shqipe. Nga qyteti i manastirit, fëmijë shqiptar uruan edhe festën e alfabetit të gjuhës shqipe. Rrotë brisa dhe liria, rrotë drita dhe lituria. Urime? Urime në të dorën. Nuk ka urim më të bukur se nga manastiri për festën e 22 nëntorit. Urime gjithve.